Sekretari për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike Spartak Ngjela shpreh se nuk ekziston më koalicioni bashkimi përfitore pas votave pro që mori Robert Çeku nga grupet e vogla të opozitës. Një koalicioni quajtur bashkimi përfitore ishte shuar. Ata e kanë djerë që Partia Demokratike shkon drejt cilësisë së re, drejt formave të tjera aliance, nuk e treguan dot veten të ashpër në kuptimin racional për të bërë një opozit elokuente, dhe përfundimisht me aktin që bën treguan që kanë dalë nga alianca me Partinë Demokratike, çka në të vërtetë kishte mbaruar. Kjo do thotë se Partia Demokratike mund të jetë vetme në zgjedhje? Natyrisht Partia Demokratike edhe mund të jetë vetme në zgjedhje, sepse ne ndihemi shumë të fortë, por kemi skem të re për aliancat, kemi një vizion të ri për aliancat duke u nisur, duke tentuar drejt cilësisë. Këto parti të cilat ne bëm bashkimin përfitore, vërtet që u bashkuan me ne, u hodhën në betejën elektorale, por duhet të them që kishin mangësi nga niveli intelektual cilësisht i politikanëve. Ne tani jemi duke qëmtuar politikanë për të përgatitur për qeverisjen. Dhe natyrisht që në funksion të kësaj skema është më perfeksionuar dhe natyrisht me më shumë përgjegjësi. Ndërsa deputetët që votuan pro shpjegojnë se kanë vlerësuar figurën e Çekut e nuk pranojnë të jenë pseudo-opozitar, siç u quajtë nga lideri demokrat Berisha. Gjykoj që për situatat që ardhen u bë një votim me shumë i mirë, sepse në fund fundit e bë për një koleg opozitar. Më bëri përshtypje të çuditshme që patë edhe dekretet e tjera shumë të rëndësishme sa kontrolli i shtetit dhe nuk pati një kontestim të madh nga kjo pikpamje. Kështu që unë të gjithë këtë quaj një parodi politike, një folklor pa vlefshëm politik që nuk bën gjë tjetër vetëm nxin surratin e opozitës në sy të popullit dhe në sy të botës. Neve shprehëm mendimin ton pro, pavarësisht nga zhurma që u krijua në shtyp dhe në media nga Partia Demokratike, por të bindur se po votojmë për një njeri që ka një background të pasur politik dhe profesional. Partia Demokratike s'pari duhet përcaktoj ose të di me këtë zmërohet. Besoj se ka të tjerë me të cilët Partia Demokratike duhet bisedoj ndryshe dhe jo me ata që realisht bëjnë opozitën konstruktive dhe atë opozit reale në Shqipëri. Si pas grupeve të djathta, Partia Demokratike duhet të ishte konsultuar më parë me to në mënyrë që të dilin në një vendim të përbashkët.